Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyai vel mursalin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kebira. Allahümme inna nes'elukel cennete ve ma karrabe ileyha min kavlina ve amel. Ve na'udhu bike minen nar ve ma karrabe ileyha min kavlina ve amel. Allahümme aslih lana dinana allazi huwa ismetu emrina. وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين اللهم اجعلنا ممن قال فيهم نبيك صلى الله عليه وسلم مجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله أو يتدارسونه فيما بينهم أو يذكرون الله عز وجل إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ما من الله تجد مشيش مت مشيروست فلندرم الله جل جلاله زوت كروس بطرفة Mirësitë dhe bekimet e ti qofshin mbi të dashurin e ti dhe të dërguarin e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelalu i lutem duke thënë, o Allah o Zot i gjithësisë, ne prej teje o Zot kërkojmë xhenetin, sa ti jemi gjallë na mundëso që të punojmë, të veprojmë dhe të cilëmi, ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah na ruaj nga zarri i xhenemit, sa ti jemi gjallë o Zot na mundëso që të ruhemi nga çdo gjë që mund të bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhehenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. Allahu xhalla xhelalu i lutem, na forcoj imanin dhe besimin. Allahu t'i lutem, na rregulloj punët e botës tjetër. Allahu t'i lutem, na rregulloj punët e kësaj dynjaje se këtu po jetojmë. Allahu t'i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapë dhe të mirat. Allahu xhalla xhelalu i lutem që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që me vdekjen na ndërpritin gjunahet dhe mëkatet. Se ka njërë që vdesin, mirë po vazhdojnë t'ju ecin gjunahet, sikur me qenë gjallë. Allahu na ruaj. Allahu xhalla xhelalu i lutem që ne sonte të jemi prej atyre njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish mblidhen në një shtëpi për shtëpive të Zotit për të lexuar Kur'anin ose për të përmendur Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi ta. Allahu na mëshiroft. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore, lus Allahu të na qetësojë zemrat dhe shpirtrat. Allahu do t'i rrethoj këta njerëz me melajket e tij, lus Allahun që bashkë me ne të jenë dhe melajket e Zotit. E çfarë është më e bukur se të gjitha këto, Allahu këta njerëz siç janë tokë, do t'i përmend atje ku është ai. Lus Zotin që të jemi ne për këtyre njerëzve. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kur çohen këta njerëz nga këto vende, nga këto takime dhe tubime, dikush nga qielli thret dhe thotë çohuni se Zoti ua ka falë gjunahet gjitha të këqija që i keni pas, Allahu ua ka kthyn sevape. Allahu na bof këtyn e njerëzve. Amin. Falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu për mirësitë dhe begatitë e tij të panumërta, e nuk ka dyshim se mbi të gjithë këto mirësi dhe begati që Allahu xhalla xhelaluhu ka dhënë njeriu në jetën e kësaj bote, është Islami, feja dhe besimi. Sepse nëpërmjet besimit, nëpërmjet Islamit, njeriu gjen përgjigjen e duhur për çdo gjë. Gjen përgjigjen e duhur për çdo gjë që ka të bëjë me jetën e kësaj bote, për çdo gjë që ka të bëjë me atë që quhet para jetës së kësaj bote dhe përgjigjen për çdo gjë që ka të bëjë me të ardhmen mbas jetës së kësaj bote. Normalisht pastaj brenda Islamit, mirësitë dhe begatitë e Zotit ndaj njerëzit janë nga më të ndryshmet. Por nuk ka dyshim se për mirësive dhe begative më të mira që Allahu xhalla xhelalu mund t'i japë njeriu në jetën e kësaj bote është që të ulet në xhami, të thyj gjumit e tij në këto vende ku përmendet Allahu xhalla xhelalu. Nuk ka dyshim se është prej mirësive më të mëdha dhe prej treguesve që Zoti xhalla xhelalu, nëse i don të mirë ndonjë njeriu, ia mundson që t'i përthyj gjumit dhe të ri në ato vende ku përmendet Allahu xhalla xhelalu. Pse? Sepse siç e përmendim ne pothuajse në çdo mësim, janë vende ku derdhet mëshira e Zotit, janë vende ku derdhet qetësi shpirtërore pa kufi, janë vende që rrethohen dhe mbushen me melajke, dhe këta njerëz siç janë tokë, i madhi Zot i përmend atje ku është ai. Njeriu, nëse nuk ulet në këto tubime dhe në këto takime, ku do ta mësoj fenë dhe besimin?
Ne muslimanët besojmë se shpallje mbas profetit nuk ka. Mirë po shpallja është, atër kjo shpallje duhet kërkuar, duhet hulumtuar, duhet studiuar, njëju duhet lodhet për të, sepse nuk mund të vi më Gjibrili, kryengjëlli, nuk mund të vi dhe t'ju shpall njerëzve, apo t'ju tregoj njerëzve, apo t'ju mësoj njerëzve, se si merret abdesi, apo se si falet namazi, apo se si duhet agjërojnë, apo se si bëhet dhikri. Faktikisht, këtë e kalon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e kalon për gjithë muslimanët, e më i pasuri ndër muslimanët është ai i cili është më i përkushtuari ndaj kësaj trashëgimie që kalon Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye transmetohet se një ditë Ebu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu shkoi në treg. Dhe normalisht tregtarët në çdo kohë janë të prirur për fitim, për të fituar. Dhe ju thot njerëzve i ditën treg, o njerëz thot, a e keni parë se çka bër vakin xhami? Thanë ata çka bëva kin xhami? Ka thonë po shpërndahet trashëgimia e profetit sallallahu alajhi wasallam. Pra Muhamedi sasem ka ndruar jetë dhe po ndahet pasuria që ka lënë. I lanë tregtarët punët e tyre e njerëzit shkun në xhami të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E kur pan në xhami një rreth mësohej hadithi, një rreth tjetër mësohej tefsiri, një rreth tjetër mësohej fikhu, një rreth tjetër përmendeshin mirësitë e Zotit ndaj pejgamberëve të Zotit e kështu me radhë. I thanë Ebu Hurajra, pse po gënjen? Tha për Zotin nuk kam gënjur. E kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë, pejgamberët e Zotit nuk trashëgojnë pasuritë të kësaj bote. Nuk trashëgojnë dinar dhe dirhem. Dinar ishte një lloj monedhe ari dhe dirhem një lloj monedhe argjendi. Pejgamberët nuk trashëgojnë dinar dhe dirhem. Pejgamberët trashëgojnë dhe lejnë mbas tyre dije. Kush merr prej kësaj dije do të thotë se ka arritur më së shumti prej trashëgimisë dhe pasurisë që kanë lënë profetët e Zotit xhella xhelalu. Për këtë arsye dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë në një hadith tjetër: Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudur al-ulama inma yantazi'uhu aw inma yaqbiduhu biqabd al-ulama. Allahu xhalla xhelal nuk e ngren dijen nga toka duke e shkul nga memoria e dietarëve. Ka qen hafiz dhe i ikën hifzlliku. Ka qen dietar që i ka mësuar thënjet, pastaj i largohen absolutisht. Shifi dietarët e islamit, mosha e ty në 70 vjeç, mosha e ty në 80 vjeç, mosha e ty në 90 vjeç, memoria, gjykimi, është si kur të ishin në moshën 30 apo 20 apo 50 vjeçare. Pse se Zoti nuk e largon dijen nga dietarët me shkëput, duke i lënë gjallë dietarët. O lakin, po si, nëse Zoti ka vendosër për të shkëputur dijen nga njerëzit dhe shkëput, duke këputur jetët e dietarëve. Hatta i dha lem ju bëki alimen, dhe sa mos mbesin tokë më dietar, i të kha dhe nasur u usën gjuhalen, fesu ilu, fë eftau, fë dhallu, fë dhallu. Atëherë njerëzit kur mos të ketë dietarë, do të kthehen tek ignorantët, e këta ignorantët janë shumë të guximshëm, shumë trima janë ignorantët, ata për çdo gjë që mund të pyetën, japin përgjigje, japin fetva, humbin vetët e tyre, po i humbin edhe njerëzit bashkë me ta. Pejgamberët e Zotit, xhella xhelaluhu, Zoti i sollin tokë që t'i mësojnë njerëzit për dy gjëra. Gjëja e parë, që t'i mësojnë njerëzit se si duhet të përkushtohen Zotit, kush është Zoti me cilin kanë të bëjnë, dhe se si duhet të përkushtohen Zotit, pra kush është rruga e duhur që e çon njeriu tek Zoti i gjithësisë. Këtë e kanë bërë gjithë pejgamberët e Zotit. Nga Ademi alayhisalatu wassalam, duke vu vula e profecisë me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Gjithë këtë punë kanë bërë. I kanë njohur njerëzit me Zotin dhe rrugën që i çon njerëzit tek Zoti. Normalisht këtu futen shtyllat ose kushtet e besimit, shtyllat ose kushtet e Islamit. Këtu futet mësimi i fesë në përgjithësi. Kjo ka qenë detyra kryesore që kanë pas pejgamberët e Zotit. Detyra e dytë që kanë pas pejgamberët e Zotit ka qenë delirësimi i shpirtrave të njerëzve. Ti delirsojnë njerëzit, ti pastrojnë shpirtrat e tyre, ti bënd bardha, ti bënd të mira. Sepse nuk ka kuptim, ti jesh musliman dhe mos ta kesh shpirtin e bardhë.
thjesht besimtar dhe mos thjesht i lirë, nuk ka kuptim. Sepse feja dhe besimi, për kushtimin ndaj Zotit Xhelel Xhelaluhu, pa tjetër që duhet leje efektet e veta në pastrimin e shpirtit, në dëlirësimin e të brendshmes, në pastrimin e të padukshmes, në regullimin e të paletëzueshmes. Normalisht, gjithse cili për nesh ka dy botë, botë të letëzueshme, që mund në e letëzojnë gjithë, kur flasim, kur veprojmë, kur silemi, dhe botë të paletëzueshme atë që njerëzit nuk depërtojnë dot të ka lloj bote. Ndërsa Zoti Xhelel Xhelalu, Allahu Xhelel Xhelalu, nuk ekziston tek ai për njeriu dy lloj botësh, tek Zoti është një lloj bote. Bota e leximit, qoftë kjo e lexueshme për njerëzit apo e palexueshme për njerëzit. Zoti i madh lexon gjithçka. Dhe nuk ka sens, dhe nuk ka kuptim që njëri i cili i përkushtohet Zotit me namaz, me agjërim, me punë të mira etj etj, mos ndikojnë gjithë adhurime dhe gjithë ato punë të mira në dëlirësimin dhe pastrimin e shpirtit të tij. Për këtë arsye dhe vjen kjo seri mësimesh, pikërisht për këtë qëllim. Dëlirësimi i shpirtit. Kush janë ato shkaqe dhe arsye që çojnë në dëlirësimin, në pastrimin e shpirtit? Ta kesh shpirtin e pastër, të jesh i lirë, do të thotë, po ta përkthejmë trash e trash, do të thotë me Zotin e Madh të kesh punët në rregull, po edhe me njerëzit të kesh punët në rregull. Të jesh mirë me Zotin dhe mirë me njerëzit. A është e lehtë kjo për të arritur? Jo, për Zotin. Kjo nuk është e lehtë për të arritur, për këtë arsye dhe jo të gjithë njerëzit arrin që të jenë mirë me Zotin dhe mirë me njerëzit. Pak janë ata njerëz, madje shumë pak janë ata njerëz në mesin e besimtarve që edhe me Zotin i kanë punë të mirë, po edhe me njerëzit i kanë punë të mirë. Pse? Sepse nuk është gjë e lehtë për të arritur. Sepse varet se si e kupton njeriu fen, varet se si e mëson njeriu fen, varet se në çfarë këndvështrimi e sheh njeriu fen. Nëse e sheh ashtu siç duhet dhe e merr atë ashtu si që është, normalisht që feja do t'japi efektet dhe pasojat e veta në pastrim dhe në dëlirësim. Në qofë se njëri nuk e koncepton ashtu si që duhet, ose i ngatron radhën reshtave të fejës, normalisht që kjo nuk do të gjesh njëri cili agjeron, falë namaz, po ka një jetë çuditshme, se që edhe dikush që është jashtë, thotë, oh, pse u falë ka ky? Se ka mundësi të falët njëri, po ky ma bon mu kështu, 1, 2, 3, 4, 5, 10. O, oh, edhe agjëroka filani, o, oh, po si ka mundësi, po këj bënë kështu dhe silët kështu. Do të thotë se falja e ti dhe agjërimi e ti nuk kanë bërë efektin e duhur në pastrimin e të brendshmes ti, ndërkohë që faktikisht duhet të ndikojshin këto adhurime në pastrim dhe në dëlirësim të shpirtit dhe të padukshmes e njëriut. Gjë që jep refleksionet e veta në jetë, në sjellje, në komunikim me njerëzit. Sot, inshallah, Allahu do ndalim në një shkak shumë të rëndësishëm, që numrohet nga dietarët e islamit, si një për shkaqeve më të rëndësishme në dëlirësim, në dëlirësimin e shpirtit, në pastrimin e shpirtit. Është kërkimi i diturisë. Normalisht që unë këtu nuk kam ndërmend, si që kam bërë dhe në mësimet e tjera, që të flasë për rëndësinë e diturisë dhe kërkimit diturisë, argumentet nga Kurani për rëndësinë e diturisë, argumentet nga Suneti, sepse nuk është kjo tema ime sot. Mund majmë një temë një ditë tjetër, themi dituria në Islam. Rëndësia e kërkimit diturisë në Islam, pozicioni i diturisë në Islam, e t'i përmendim argumentet nga Kurani dhe nga Hadithi. Nuk është kjo tema ime. Tema ime është që trajtoj se si ndikon kërkimi i diturisë, nxënja e diturisë, si ndikon në pastrimin e shpirtit, në dëlirësimin e shpirtit njeriu. Si ndikon? Pra fetarisht, një njëri cili merret me diturinë dhe me kërkimin e dijes, automatikisht i pastrohet shpirti dhe i dëlirësohet. Normalisht që logjikisht kështu duhet të jetë, po si ndodh kjo punë logjikisht? Kur themi nxënja e diturisë dhe kërkimi i diturisë, çdo të thotë, po ta shkërmoqim këtë fjali dhe themi nxënja e diturisë ose kërkimi i diturisë, çfarë kemi për qëllim? Kur themi kërkimi i diturisë ose nxënja e diturisë ose karikimi me njohuritë islame, me shkencët islame, kemi për qëllim që ky person i cili përballet me këtë procedurë që quhet kërkimi i dijes do të thotë se do të njihet mbi të gjitha me kë, me Allahun, Xhelel Xhelaluhu. Kush është Allahu? Kush është Zoti i tij? Si është Zoti i tij? Do të njihet me emrat e tij, me emrat e tij, me atributet e tij, me cilësitë e tij. E si pasoj një njëri cilë e një Zotin,
mirë se kush është dhe e dinë se me kë ka të bëjë, a nuk jep kjo efektet më njëherëshëm në pastrim dhe ndlirësim? Normalisht që po. Për këtë arsye ne do të kemi një mësim të veçantë me këtë tematikë, si ndikon njohja e Zotit dhe njohja e emrave dhe atributeve dhe cilësive dhe epiteteve të Zotit në pastrim dhe ndlirësim. Por themi që kemi të bëjmë me kërkim diturie, do të thotë se kemi të bëjmë me njohjen e njeriut se çfarë pret atë në botën tjetër. Që do të thotë do të njihet me vdekjen, do të njihet me jetën e varrit. A nuk mjafton kjo si procedurë shpirtërore për të pastruar njeriu problemet e brendshme të tij, smundjet e shpirtit dhe zemrës tij? Njeriu në kërkimin e dijes do të mësohet se ç'është kiameti dhe ringjallja, se ç'është xheneti dhe xhehenemi. Çfarë ndodh në xhenet dhe çfarë ndodh në xhehenem? Nëse njeriu futet në detaje të tilla dhe njihet sa më shumë me detaje të tilla, a nuk ndikon kjo në pastrimin dhe ndlirësimin e shpirtit të tij? Kur themi kërkimi i diturisë, do të thotë të jesh më pranë asaj që e kënaq Zotin. E si pasoj, ti do të jesh në të. Të kërkosh diturinë, do të thotë të jesh më pranë asaj që e hidhron Zotin, e si pasoj, ti tërhiqesh në mënyrë që mos biesh aty ku hidhrohet Zoti, po të jesh gjithmonë në atë pjesën që quhet kënaqësia e të madhit Zot Xhelal Xhelaluhu. Ndikon kërkimi i diturisë në pastrimin e shpirtit, sepse kjo dituri ka një sekret, dhe sekreti i kësaj diturie është sinqeriteti i njeriu. Që do të thotë, nëse njeriu nuk ka arritur sinqeritetin në kërkimin e dijes së tij, kemi dy momente. Njëra është më e keqe se tjetra, njëra është më e hidhur se tjetra. E para, nuk i jepet suksesi për të vazhduar në kërkimin e diturisë. Ka të bëjë shumë sinqeritetit dhe pastërtia dhe qiltërsia dhe qëllimi pse njeriu i futet kësaj pune. Nëse më të vërtet qëllimi i tij është kënaqësia e Zotit, të arrijë kënaqësinë e Zotit, të shpëtojë veten e tij dhe të shpëtojë të tjerët, kjo lloj dije e ngren njeriu shumë. Dhe kjo lloj dije është ajo lloj dije për cilën pejgamberi sa më ka thënë la hasada illa fi thnatain. Nuk lejohet që të kesh zili vetëm në dy raste. Rëgjullum, a antahu Allahu ilmen, fe amile bihi, u hakema, u kada bihi bejnë në nas. Një njëri të cilit Zoti i ka dhënë dituri, a i vepron me këtë dituri, një, dhe gjykon me këtë dituri mes njerëzve, këtë është për ta pasur zili. Njëri cilit Zoti i ka dhënë diturin, e zbaton jetën e vetë, dhe me këtë dituri gjykon mes njerëzve, ky është njëri që është për ta pasur zili, ka thënë kush Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Rasti i dytë, pra në qofë se nuk ke sinceritetin, që ndovë, nuk ta jep Zoti suksesin, nuk mund t'jesh i suksesur, nuk mund vazhdosh. Për këtë arsye shumë njerëz e nisin këtë punë, shumë njerëz i futën kësaj rrugë dhe kësaj punë, mirë po, shumë për tyne skarcohen rrugës. Pse? Sepse ka të bëjë shumë pastërtia e njëriut me Zotin e ti. Kjo pastërtia e njëriut me Zotin e ti nuk është dlirësia për cilën ne po flasim, për është sinceriteti, qiltërsia dhe këthjellësia e qëllimit, kollimi i qëllimit. Rasti i dytë, ky është më i keq se sa i pari. Të ketë sukses njeriu në kërkimin e dijes dhe të dalë suksesshëm dhe mos të jetë pastruar rrugës qëllimi i tij. Ky quhet person i rrezikshëm për veten e vet. Pse? Sepse kjo dije do t'i kthehet në argument kundër tij në botën tjetër. Për këtë arsye pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam thotë në hadithin e sakt, tre janë kategoritë me të cilët do të ndizet zjarri i xhehenemit. Do të ndizet zjarri i xhehenemit nuk ka për qëllim që ka për të ndezë zjarri ditën e gjykimit. Ferri i xhehenemit është ndez prej kohësh. Si tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka qenë sa vite, ka qenë 1000 vjet i bardh, 1000 vjet i kuq dhe 1000 vjet i nxirr. Dhe qysh nga i 1000 vjeçari i tre, deri më sot, a i vazhdon të jetë i nxirë. Dhe mendon ti se qa ka ndodhë me të me fjallë. Pra në 1000 vjeçari në tre, të krijimit xhehenemit, a i është nxirë. Ta në nga 1000 vjeçari i tre, të krijimit ti, e deri më sot, Allahu e din se qa ka ndodhë me zarën e xhehenemit. Allahu në rujtë për zarën e xhehenemit. Tre, me tre kategori njerëzish, do të ndizet zarën e xhehenemit. Do të ndizet ka për qëllim që do të jenë parë që do të hidhen.
sa është ndez, prej kohësh. Dhe një prej këtyre kategorive kush është njëri cili ka lexuar, ka mësuar, që njerëzit i thonë bravo, filone, ah, ajtë knaj, bravo i qoftë, ajtë kokë madhe, dietari madhe, bravo i qoftë, hoxhi madhe, mësus, profesor, ky ka qenë qëllimi i tij, marrë një titull në këtë botë, që do të thotë se s'ka pas qëllim Allahu xhela xhelalu. E nëse nuk është qëllim Allahu xhela xhelalu në dijen e marrë, atëherë gjuhet, Allahu na ruaj. Po mirë, a ka mundësi që njeriu ta nisi këtë punë dhe pastaj të rregullohen gjonat rrugës? Po, është e vërtetë. Ndodh edhe kështu. Ka pasur Sufjan al-Thauri, rahimahullah, talabna al-ilma, ose njëri prej tyre, talabna al-ilma la lillah fa aba an yakuna illa lillah. Kur e nisëm këtë punë, pra kur ju futëm, nuk është se e kishim aq qartë këtë njetin e sinqeritetit. Ju futëm. Mirë po nuk na la dija dhe kërkimi i dijes derisa na e pastroi njetin dhe na e kulloi njetin. Atë një njeri i cili futet sa i punë dhe angazhohet në këtë punë, automatikisht do të ketë vazhdimisht në kontrol kë sinqeritetin e tij. Dhe nëse një njeri ka vazhdimisht në kontrol sinqeritetin e tij, dilirsohet shpirti i tij dhe brendshmja e tij. Arrin qëllimin. Pra sikur mos kishte mirësi tjetër ose efekt tjetër kërkimi i diturisë në dëlirësimin e shpirtit, vetëm se arritja e sinqeritetit nëpërmjet kërkimit të diturisë, kjo është më së mjaftueshme që njeriu të dëlirsohet, që njeriu të pastrohet, që marrëdhëniet e tij me Zotin të jenë të mira, e pse jo, dhe marrëdhëniet e tij me njerëzit të jenë të mira. I kushtohet rëndësi kësaj teme, o vëllezër, se njëri prej dietarëve të Islamit kur fliste për këtë temë, thoshte dituria është adhurimi i zemrës. Adhurimi i zemrës. Siç ka trupi adhurimin që duhet bjerë në ruku, duhet çohet për ruku, duhet bjerë në sejdë, duhet haj, duhet mos haj, duhet zemra ka një adhurim që quhet adhurimi i diturisë. Për këtë arsye i kanë kushtuar rëndësi. Është rëndësishme. Vazdojmë me diçka tjetër që ndikon në pastrimin dhe dëlirësimin e shpirtit, por që ka të bëjë me kërkimin e diturisë. Është durimi. Kjo nuk është punë që arrihet me një takim, me një mësim, po kjo ka nevojë për çfarë? Ka nevojë për kohë gjatë. Për këtë arsye edhe shumë njerëz kur i futen kësaj pune, çfarë ndodh me ta? I futen 6 muaj, 1 vit, 2 vjet, pastaj ngelin rrugës, ndërkohë që karavani ecën. Pse? Sepse kjo punë ka nevojë për durim. Ka nevojë me qenë shumë i durueshëm. Nëse njeriu fiton durimin si virtyt, nëse njëri u fiton durimin si moral, e ka kaluar situatën, pa nëse ka një mundësi që njëri u të fitoj durimin si virtyt, është kush kërkimi i diturisë. Pse? Sepse je i dituruar të i marrësh gjërat dal nga dal, je i dituruar të i marrësh gjërat me përshkallëzim, je i dituruar të i marrësh gjërat pak nga pak, je i dituruar të i marrësh gjërat kohë mas kohë dhe vazhdimisht. Kjo të jep ty atë që quhet durim. E nëse njeriu fiton durimin, mund të përballet me çdo situatë në jetën e tij. E nëse njeriu ka durimin, do të thotë se ka energjinë e duhur, forcën e duhur, dritën e duhur për të përballur me çdo sfidë në jetën e tij. Pra nëse ka pastrues, distilues të brendshmes njeriu, të padukshmes njeriu, si puna e durimit nuk ka. Për këtë arsye do të jetë durimi, do të jetë një mësim vete se si ndikon durimi në pastrimin e shpirtit të njeriu. Ju e keni parasysh rastin e Musait alayhisalatu wassalam kur shkoi të kërkonte dituri. Çfarë i tha Hidri? Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra. Tha me të shofun prej teje i tha ti s'ke durim me kërku dituri. S'ke durim. Musaj si ishte mësu me e morë diturin? Direkt. Komunikonte me Zotin direkt. Si ka qenë emri Musajt, Kelimullah, i fliste Zotit direkt dhe Zotit i fliste Musajt direkt, a.s. Tani Musa ka shku me morë mësim. Për një njëri cili ka kontakt me dijen, me një heshme, është të vështirë për të dhe, me të vërtet është të vështirë. Si i tha, me të shofun për te i tha, ti s'ke durim me qenë kërkus dije. Çfarë tha Musa alayhis salam?
ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. فإن شاء الله ثاث موسى أديت فتنة فت فإن شاء الله كمرسيني دروشم أدت بيندم نجد جوشت دت بطوش إذا يديني سسي موسى عليه الصلاة والسلام دروي أبو نور دروي الله يفورت شكا دروي تطري راستا Se ti ishte në anjoni për nështë, ti që mësu si jetë timër, si më hëprishanien ti, ku është feja me, ku e ke islamin ti, është pronë private, pronë është e shenjtë, po Musa të paktin i tha, po pse? Musa të thjeshtë pyti, po ti ishte në anjoni për nështë, themë se nuk do të ishte me hidrushim se Musa alej sratu selam. Pse rasti dytë, zvesin nga anija duke hecë, Orë tha, po kjo fëmijën me këtë shpate, mira një në e thyve, me i cepa tje, po me këtë djallin shpate. Qa i tha, thashta që ti zdro, ke i problem, tha ti, kërkim në diturisë, s'ke durim, edhe dini pastaj, se si ka vazhdu në gjarja. Pra, është çështi që ka nevoj për durim. Sepse njëri ju, nuk mund të marri dituri, sa hapë dhe mbjullë sytë. Për këta është të thonë se kërkimi i diturisë ose arritja e diturisë me kokra të gatshme qonë në pjekjen e njëriut, në djegjen e njëriut për para se të piqet. Keni gjuar ju për rushin një cili në kap vrugu, kër e shef këshu, nga jashtë duke sikur është i pjek. Po faktikisht A nuk është i pjek. Këta është si prover për dorët, thonë, u dojsh për parës të piqet. Në ka njërës të tjilë që dhja i dëmton. Gjdo të dhja i dëmton, se nuk e marrin ashtu se shduhet. Nuk kanë durim për ta vazhdu ashtu se shduhet, dhe këthehen gjusmak. E hej që këthehen gjusmak, tha ruhu për tre njërzë. Tre njërzë ta shkatrojnë botën edhe ahiretin. Tre njërzë shkatrojnë këtë botën dhe botën tjetër. Gjys doktori, gjys gjuhtari dhe gjys hoxhe, dietari. Gjys doktori shkatroi jetët e njerëzve. Gjys gjuhtari ju prish gjuhët, se thotë kështu është rregulla, morfologjia dhe sintaksa do ta bën lëmsh. Ndërsa gjys hoxha u prish ahiretin, u shkatron ahiretin, që do thotë nuk i udhëzon njerëzit ashtu siç duhet për të fituar knajsin e Allahu xhele xhelalu në botën tjetër. Atëherë kërkimi i diturisë e bën njëriun që të jetë i durueshëm. Për këtë arsye nëse të has dy njerëz, një i cili merret me diturinë dhe një i cili s'ka lidhje me këtë punë, kush është më i durueshëm? I pari apo i dyti? Normalisht që logjikisht i pari. Dhe e fiton këtë virtyt. Dhe kjo e bën njëriun që të jetë i pastër në shpirtin e tij. Sepse durim po ta përkthesh do të thot energji dhe dritë. Dhe kjo energji që fiton njëri prej durimit, energji të akumuluar, të brendshme, kjo lloj energjie ndikon që çka ka probleme njëri ju, në të brendshme në ti, smirë, haset, probleme që mund të ketë njëri ju, zullum, padrejtësi, epshe, gjëra, gjitha durimi i shkërmoq. Për këtë arsye njëri cili angazhohet me diturinë, është shumë i kujdesshëm kur flet, është shumë i kujdesshëm kur sillet, është shumë i kujdesshëm kur merë vendime, shumë më i kujdeshëm kur vepronë, sësa një tjetër i cili s'ka lidhje me këtë punë. Pse? Sepse i pari ka fituar durimin, ndërsa i dyti nuk i ka fituar durimin. Mund ketë në i rast rallë që njëri cili s'ka dije tjetë, mund ketë rastet tila, mund ketë, por se në përgjithsi, ne flasim në përgjithsi, sepse rastet e rallë nuk përbën ligjë dhe nuk përbën regullë. Sindikon kërkimi i diturisë në dlirësimin e shpirtit njëriju. Njëriju i cili meret me diturin dhe me kërkimin e diturisë, duhet ketë një cilësi shumë të rëndësishme, që është dhënja në punë e dijes së marrë. Dija, kanë thënë, është dy llojesh, dije e dobishme dhe dije e dëmshme. Dija e dobishme është ajo dije që njëriju e merë, e fiton dhe e kthen në jetë. Për të ashtu e Zotë i madhë, kur fletë për besimtarë që do të fitojnë gjenetin, s'ka thënë asë njëherë besimtarët, për çfarë ka thënë? Ata që besuan dhe bën vepra të mira, gjithmonë.
Pasi dija që nënkupton besimin, nuk mund të jetë dobishme, nëse njeriu nuk e realizon atë njën. Përkundrazi mund të kthehet në argument kundër njeriu. Transmetohet se vinte një djalosh i ri prej tabiinëve, tek nëna e besimtarve, Aisha radhiyallahu ta'ala anha, bashkëshortja e profetit sallallahu alaihi wasallam. Vinte çdo ditë dhe mësonte 10 hadithe. Vinte, mësonte 10 hadithe dhe ikte. Pastaj vinte të nesër, thotë nëna e besimtarve, kam ardhur për të mësuar 10 hadithe. Ja jepte 10 hadithe nëna e besimtarve. Pastaj ikte. Pastaj vinte ditën tjetër 10. Një ditë nëna e besimtarve, Aisha radhiyallahu ta'ala anha, i thotë o biri im, i thotë, ti thotë me këto 10 hadithe që unë t'jap ditë për ditë, thotë i zbaton, thotë ti domethënë ke punuar me këto që vjen merr 10 10 10 10. Tha jo nëna e besimtarve, po i mësoj. Tha o biri im, mos i shto argumentet e Allahut kundra teje në botën tjetër. Për këtë arsye transmetohet se Abdullah ibn Omer radhiyallahu ta'ala anhu, kur e ka mbaruar surën El-Bekare, ka shtbo dark, ka shtru gosti për njerëzit. Pse? Sepse të mbarosh surën El-Bekare, do të thotë ke mbaruar gjithë Islamin. Gjithë Islami është në surën El-Bekare. Për sa i përket Islamit ligjor, Islamit veproror, në surën El-Bekare. Pse? Sepse ka qenë traditë e tyre që nuk ecshin dhe nuk ngutheshin në mësimin e Kur'anit. Kishin me 10 10 10 10 10. 10 ajete i mbaruam, futeshin ke 10 tjera. 10 tjera i mbaruam, futeshin ke 10 tjera. Për këtë arsye dhe ka dallim mes nesh edhe atyre. Atëherë dija e dobishme është ajo dije që njeriu dijen e marrë këtën në vepra dhe në punë. Dhe njeriu i cili çdo gjë që mëson e kthen në punë, jep kjo efektin normalisht. Pse? Sepse puna çfarë bën me besimin? Puna çfarë i bën besimin? Depozitës së besimit në bankë çfarë i bën? E rrit lart. Pra ti kur bën vepra të mira vazhdimisht shtoh. Vazhdimisht shtoh. Çfarë ndodh me besimin? Besimi rritet. Besimi shtohet. Çfarë ndodh nëse besimi rritet dhe shtohet? Shtohet brenda njeriu drita, nuri. E nëse shtohet nuri dhe drita, do të thotë se s'ka më vend për errësira. Atëherë lirësohet shpirti i tij apo nuk lirësohet? Normalisht lirësohet. Për këtë arsye çdo vepër e mirë mund të numërohet si shkak për lirësimin e shpirtit. Dhe kërkimi i diturisë si një vepër e mirë ndikon gjithashtu, po kur kjo dituri kthehet në punë dhe në vepra, ndikimi është dhe efekti është rrënjësor, thelbësor. Dituria e dytë është dituria e dëmshme. Kush quhet dituri e dëmshme? Dituri e dëmshme quhet ajo dituri që ka njërin prej dy problemeve. Problemi i parë, të jetë jo e saktë. Ajo bëhet precedent rreziku për njerëzimin. Dituria jo e saktë, marrja e fesë jo siç duhet. Zot na ruaj. Dhe ti ke parë për shembull në historinë e Islamit se si njerëz të ndryshëm, grupime të ndryshme janë bërë sebep që ymeti, jo ai qyteti ku ka ndodhur problemi, ymeti të kthehet me sheku i mbrapa për hir të një veprimi të dikujt apo të një grupi të caktuar, cilët nuk e kanë pas dijen e saktë. Dijen e dobishme, ata kanë qenë shumë ditur, me problemi i dijes tyre ka qenë se nuk ka qenë dije e dobishme. Mund t'i japim një shembull thjesht, mund t'i japim një shembull thjesht. Çfarë kanë bërë shijat Rafidhi në ummetin e muslimanëve? Çfarë kanë bërë? Me sheku i kanë thyrë mbrapsht. Davetin dhe punën e kanë hedhur poshtë. Pse? A nuk janë këta njerëz të ditur? Janë shumë ditur. Por problemi i dijes së tyre është se është dije jo e dobishme, dije e dëmshme. Dhe është kthyer në rrezik, precedent rreziku. Dhe raste tjera ka sa dush. Një x person bën një veprim në Somali, e paguim ne këtu në Shqipni. Një x person bën një veprim në Gjermani, e paguim edhe ne këtu në Shqipni. Një x person bën një gabim në x vend apo në y vend, e paguim gjithë muslimanët e botës. Kjo është dija e dëmshme. E dyta, dija e dëmshme quhet çdo dije cilën njeriu nuk e vën në jetë. Cilën njeriu nuk e vën në jetë, cilën njeriu nuk e vën punë. Kjo quhet dije dëmshme prap, Zoti na ruaj. Pse?
sepse mëson. Nëse ti nuk e zbaton, nëse ti nuk e vepron. Pse i shton argumentet kudrateje në botën tjetër, në ditën e gjykimit. Patjetër çfarë bëjmë? Të mësosh me qëllimin për ta vënë në jetë. Të mësosh me qëllimin për ta vënë në jetë. Për këtë arsye kur është habitur dikush me Imam Ahmedin, Allahu mëshiroft, ka thënë, po si ka mundësi që ti gjitha këto gjëra ti majsh mend? Çfarë ka thënë? Ka thënë sepse unë sa herë që e mësoj diçka e zbatoj. Kështu që s'harrohet. Sa herë që e mësoj diçka unë e zbatoj. Kështu që nuk ka se si të harrohet ajo, sepse bëhet pjesë e jetës. E njëri i cili e kthen dijen, punën, veprat mira, normalisht që kjo do t'japi efekte të menjëhershme në pastrim, në dëlirësim, në dëlirësimin e të brendshmes dhe të padukshmes. Kërkimi i diturisë dhe angazhimi me kërkimin e diturisë i jep besimtarit butësinë dhe qetësinë. Normalisht që butësia dhe qetësia është e kërkuar prej besimtarit si virtyt dhe si moral. Dhe normalisht që ka nevojë për ushtrim, ka nevojë për të lexuar njeriu rreth kësaj çfarë pozite ka ke Zoti që të jetë në këtë pjesë. Mirë po, ka një mënyrë shumë më të lehtë për të qenë njeriu i qetë. Kush është kërkimi i diturisë? Kërkimi i diturisë dhe angazhimi me diturinë e bën njeriu të qetë. Pse? Sepse gjatë kërkimit të diturisë njeriu e din që s'bën më ungut, s'bën me foli pari, s'bën me gjykuj pari. Pse? Prit, se ndoshta mund të ketë argumente tjera. Prit, se ndoshta mund të ketë dhe mendime tjera. Prit, se ndoshta mund të ketë arsyetime të tjera. Nuk ekziston botë vetëm Sheikh Albani dhe Rashef Digja. As nuk ekziston vetëm Sheikh Ibn Bazi dhe Rashef Digja. Ka Ibn Baz, ka Ibn Uthejmin, ka Fauzan, ka Abbad, ka Ebu Hanife, ka Shafi, ka Malik, ka Ahmed Ibn Hanbel, ka Ibn Temije, ka Ibn Kajim, El Gjozije, ka me mqindra dhe mja. Një cili angazhohet, se kjo nuk arrin me imësim, a i që i futët saj pune, op e bën që tjetë i qetë, nuk ngutët asë njerë. Nuk e marë asë njerë pozicionin e liderit, sepse e kuptonë se kjo është e rrezikshme. Qoftë edhe në fetva, për këtë arsye shkon të fetva, janë kohën e sahabëve, në 28 njerëz, pra vitet dikush dhe pyeste filanin, ky thoshte di, shko pyet në një tjetër, ose shko pyet filanin. Ai thoshte shko pyet filanin, ai shko pyet filanin, shko pyet filanin, shko pyet filanin, kthehet fetvaja prapë ke i pari. Pse? Sepse ato e dishin se çdo të thotë ti je i pari. Dhe ja kishin merakun kësaj pune. Ndërsa sot, sikur ta heqim mikrofonin, ta heqim dhe kamerën dhe dikush të pyesi, 7 veta do të përgjigjen për të njëjtën çështje. Për pyetjen që u bë. Pse? Sepse sa më pak të ketë njeriu, aq më lart i qëndron koka. Për këtë arsye kanë thonë puna e diturisë është si puna e kujt? E grurit. Si e dallon gruën që ka bukë dhe gruën që nuk ka bukë brenda? Ai që nuk ka bukë, ai që është i mbushur plot, ky është dallimi mes nesh dhe atyre. Mashallah, sa e shef në njënën, mashallah, ka ullë 10 veta aty, të dhonë fetva. Grupi ri, gjithë, a i pytë këj përgjigjet, a i pytë këj përgjigjet. Dhe ty të bënë përshtypje shumë, thu, mashallah, këj mund tjetë në një që ka maru në Malezi për Islamin. E thua, vla, selamu alaikum, mashallah, ku ke maru ti? Jo më thotë, unë kam e 3 javë që jënë bënë musliman. Mashallah. Kur 3 javë këj, po të kishte 3 vjetë këj. 3 vjetë i thojtë se li muqe së zbritëse. Atëherë, kërkimi i diturisë jep njeriu qetësinë. Jep njeriu qetësinë, e bën njeriu të qetë. Dhe në momentin që njeriu është i qetë, si ndikon qetësia në pastrimin e të brendshmes të tij? Normalisht ndikon shumë. Se gjitha problemet që vinë, vinë se njeriu humb qetësinë. Në momentin që ka qetësinë, dëlirësohet shpirti i tij dhe pastrohet. Prej shkaqeve që e bën angazhimin me diturinë dhe me kërkimin e diturisë, ose që mund ta numërojmë domethënë si shkak ose si ndikon, domethënë është se në momentin që njeriu angazhohet
me kërkimin e diturisë qëndron dhe jeton me një shoqëri shumë të mirë. Dhe këtu kam për qëllim dy gjëra. Përpara se të futem, të kesh një shoqëri të mirë, a ndikon kënd pastrimin e njeriut apo jo? Në dëshirimin e shpirtit të tij. Të japim një argument nga jeta. Të ka ul Zoti me një grup njerëzish që janë të devotshëm, të përkushtuar, s'flasin fjalë të ndaluara, janë të sjellshëm dhe të edukuar. Nëse ti je problematik në këto gjona, për shembull ti bën një haram X. Nëse ti jep gojë shumë. Nëse ti ke problem, apo kur je në mesin e këtyre njerëzve, bëhet apo nuk bëhet? Nuk bëhet, sepse ndikohesh nga ambienti dhe shoqëria. Dhe nëse ti i njëjti person vendosesh në një grup tjetër njerëz të cilët janë problematik dhe ti faktikisht je në mes aty, ka një herë man veten dhe ka një herë nuk e man. Ama nëse ulesh nga ky grup i tjetër, bosh ndoshta më i keq se ata. Pa ka të bëj shoqëria, ka të bëj shumë. Atëherë le të themi këtë më jon. Shoqëria e njerëzve që angazhohen me diturinë është shoqëri e mirë që ndikon në pastrimin dhe dëlirësimin e shpirtrave të tyre. Në dy aspekte. Aspekti i parë i njerëzve që janë momentalist dhe aktualist prezent. Që do të thotë, për shembull sot ne këtu, gjove në një që të shaj, gjove në një që të pi duhan për shembull, gjove në një që të përgojoj dikë jo, sepse është ambienti i tillë. Është një shoqëri e cila është e mbushur me adhurim, me përkushtim. E duke qenë e tillë, kjo kohë, ti mos kujto se kjo kohë është një gjysë orë që rrim ne këtu, apo një orë që rrim ne këtu, apo një orë i çerek që rrim ne këtu, nuk ndikon kjo në pastrimin dhe të vlerësimin e të brendshmës. Normalisht ndikon. Aspekti i parë, aspekti i dytë, njerëzit me të cilët merret personi, që do të thotë, një njeri i cili angazhohet me kërkimin e diturisë, ai ka të bëjë gjithë ditën me kë, me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Po si trish në ditë 2 orë apo 3 orë me Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, a nuk do të pastrohet shpirti dhe nuk do të vlerësohet normalisht apo? Me kë rrin ky njeri? Ky rrin gjithë ditën me Ebubekrin, me Omerin, me Uthmanin, me Aliun, me Abdullah ibn Mesudin, me Abdullah ibn Omerin, me Talha ibn Ubejdillahin, ky rrin gjithë ditën me Hasan al-Basriun, ky rrin gjithë ditën me Abdullah ibn Mubarekun, ky rrin gjithë ditën me Ebu Hanifen, me Shafiun, ky rrin gjithë ditën me Ibn Taymijen, me Ibn al-Qayyimin, ky rrin gjithë ditën me normalisht këto do të ndikojë. Kjo është shoqëria e këtij njeriu. Sa më shumë të futet në shoqërinë e këtyre njerëzve, si kjo kur vjen, kur njëri angazhohet me dijen, me kërkimin e diturisë, me hulumtimin, me studimin. Pra ai është në një shoqëri shumë të mirë. Ai është në një shoqëri shumë të mirë. Për këtë arsye, i than dikujt, i than po si i than dikujt që sa herë gjente kohë të lirë shkonte në bibliotekë. I than o zotni, po ti nuk mërzitesh burr tonë gjithë ditën vetëm ose 3 orë vetëm atje? Tha jo, tha nuk jam vetëm, tha. Tha më të më keje rrimë xhinti. Mos vin xhint të bëjnë shoqëni. Tha jo për Zotin, tha po rrita me Ebu Bekrin, me Omerin, rrim me Ebu Hanifen, rrim me Ibn Taymijen. Kam gjetë shoqëni shumë të mirë, tha. Që sigurisht dhe padyshim është shumë më e mirë se sa shoqëria e kujtdo prej nesh, po të unësh me të. Ha? Të rrish me Ibn Taymijen 4 orë, për shembull 5 orë, të lexu, bësh muhabet me të. A ka më mirë? Apo të rrish me njerëz sa kohë? Nuk ka dyshim se është kohë shumë e mirë. Edhe ti shkon shumë larg, shkon shumë herë. E çan do të me shpirtin tat, çan do normalisht që ndikon kjo në vlerësimin dhe pastrimin e shpirtit të njeriu. Moment tjetër që ndikon angazhimin me diturinë dhe kërkimin e diturisë në pastrimin e shpirtit është çfarë ndodh në momentin kur njeriu angazhohet me kërkimin e diturisë. Sa kohë kemi? Çfarë ndodh në kohën kur njeriu angazhohet me kërkimin e diturisë? Çfarë ndodh? Si tha dy sahabe, për dy sahabe është transmetuar se në momentin e vdekjes kanë qarë dhe kanë thonë në momentin e vdekjes na dhim se të kjo botë për tre gjëra. Të dy është transmetuar nga Ebu Derdaja, nga Ebu Dherri dhe është transmetuar nga Muadh ibn Xhebeli, nga dy sahabe. Po qajmë thënë se nuk do të kemi më mundësi të bëjmë tre gjona. Një nga këto tre gjona kush ishte? Përthyrja e gjunjve në vendet ku jepet dhe merret dija. Po qajshin për këtë punë.
Për këtë arsye nuk është kusht. Nuk është kusht I domosdoshëm që njeriu kur ulet diku patjetër se duhet të mësoj diçka të re. Ti je përball dy alternativave. Ose do të shkosh të harxhosh 1 orë I çerek ke çaj atje ose ke kafja. Nëse do të ishte kafe halal pa probleme, kjo do të ishte do të thoshim ne gjysma e të keqes. Dhe në momentin që është kafe me bum bum e me kafe që sfondi nga momenti në moment ndryshon, vjen lloj-lloj ngjyre, lloj-lloj veshje, lloj-lloj ngjyrosje e parfumosje, u bë problem shumë. Ndërsa, nëse ti vjen në një vend ku jepet dija, ku njerëzit flasin për... Ora, nuk jepet dija hiç. Flasin njerëzit për ahiretin, për botën tjetër, lexojnë një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kujtojnë një ajet kuranorit, nuk ka fare dituri të re. Thjesht përmendin diçka, kujtojnë ahiretin. Çfarë ndodh me këtë moment? Në këtë moment ndodhin ato gjëra që ne I përmendim vazhdimisht në fillim të çdo mësimi. 1. Te ky grumbull njerëzish derdhet mëshira e Zotit. A ka gjë më të mirë për njeriu në këtë botë se sa të penetroj për një gjysë ore, për 3 orë apo për 1 orë të penetroj në mëshirën e Allahut xhelal xhelal. Çfarë do të ndodhi me të brendshmen e njeriu, me të padukshmen e tij, me të paledhushmen e tij kur derdhet mbi të mëshira e Allahut xhelal xhelal. E nëse njeriu këtë e bën të rregullt, nëse njeriu këtë e ka çdo javë 3 herë, a nuk ndikon kjo që njeriu dërsohet atë pas normalisht ndikon? Kemi të bësh me mëshirë të Zotit që derdhet. Kjo nuk është fjala ime. Kjo është fjala e kujt? E Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Dhe ne e dim shumë mirë se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam kur fliste nuk fliste nga xhepi I tij, nuk fliste nga vetja e tij. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai nuk flet nga vetja e tij, por çdo gjë që e thot me inspirim dhe revelat nga Zoti. Kështu thot Allahu xhalla xhelalu në surën An-Najm ajeti I 4. Në këto momente kur njerëzit mblidhen dhe rrinë për të kërkuar diturinë, zbret diçka nga qielli që quhet sekine. Për sekinën ne kemi mbajtur 1 ose 2 mësime. 2 mësime kemi mbajtur për shpjeguar se ç'është sekine. Dhe sa e vështirë ishte për t'u arritë sekinën, qetësia shpirtërore. Në momentin që ti ulesh në një vend për të përmend Zotin xhalla xhelalu, zbret nga qielli qetësia shpirtërore. Për këtë arsye njëri I cili vjen dhe ulet me xhlise të tilla, a ndihet mirë? A ndjen një lloj qetësie dhe një lloj prehje në të brendshme të normalisht që e ndjen? Çfarë ndodh? Është mrekullia e Zotit xhalla xhelalu që ndodh. Të nuk janë fjalë që ne I themi se po i themi. Është fjalë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Illa nazalat alayhim as-sakina. Allahu mbi ta do të derdhi qetësinë shpirtërore. Ose sido që ta ketë njëri problemin dhe hallin, erdhi dhe prezantoi ato momente 5 minuta, 10, 15, 20, 30 janë momente qetësie. E treta, çfarë ndodh? Kë grumbullim njerëzish rrethohet nga melajket e Zotit. Dhe ne kur themi melajket e Zotit, kemi për qëllim krijesat më specifike të Allahut që Zoti I ka krijuar vetëm për adhurim. Nuk e njohin botën e tundimit, nuk e njohin botën e epshit. Yusabbihuna al-layla wan-nahara la yuftirun. Puna e tyre është adhurimi dhe madhërimi I Zotit ditë natë pa ndërprerje. Pra nuk kanë me lajket kohë gjumi, kohë ngrëni, kohë piri dhe pushimi që të marrin fort për adhurim. Janë krijuar vetëm për atë punë. Qysh nga momenti I krijimit ka grupe të tëra me lajkesh që rrinë vetëm duke thonë subhanallah. Qysh nga momenti I krijimit derisa të bëhet kiameti. Sa është numri I tyre, Allahu e din. Ka të tjerë që vetëm thonë elhamdulillah. Ka të tjerë që thonë vetëm Allahu Ekber. Ka të tjerë që vetëm rrinë kom duke ju falë Zotit. Ka të tjerë që I rrinë Zotit vetëm në ruku deri në ditën e gjykimit. Ka të tjerë që I rrinë vetëm sejdë deri në ditën e gjykimit. 70,000 me lajke futen në Bejtul Ma'mur, shkojnë bëjnë haxhin çdo ditë.
Dhe këto 70.000 me like nuk përsëritën më. Ditën tjetër vin 70.000 tjera, ditën tjetër vin 70.000 tjera, ditën tjetër vin 70 deri kur deri në ditën e gjykimit. Po sa ditë ka kriju Zoti, që është nga dita ku kanë filluar ditët normale 24 orëshe, Allahu e din se sa. Atëherë Allahu e din se sa, shtumzoi me 70.000. Ka kompjuter që e nxjerr numrin? Po të afusësh këtë numër kompjuter, kompjuter shpërthen. Shpërthen. Ose çmendet, çprogramohet. O ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Njerëzit që mlidhen në një vend për të përmend Zotin, për të folur për fen, për dijen, çan do derdhen mbi këta njerëz me like-et dhe i rrethojnë njerëzit me krahët në flatërat. Pra ti je në një ambient të mbrojtur dhe në një ambient të ruajtur. Sa deri tek Zoti xhella xhelal, kështu ka thënë Muhamedi sas. Ka me like që janë krijuar posaçërisht për këtë punë. S'kan punë tjetër. Ashtu siç kishte me like që rrin ruku, me like që rrin sërte, me like, ka me like tjerë që merren vetëm me këtë punë. Zoti ka krijuar, ulën dy veta me fol për fen, për besimin, me përmend Allahun. Deri ku deri ke Zoti gjithësisë. Çfarë ndodh kur njerëzit ulën në kërkimin e diturisë dhe angazhohen me kërkimin e diturisë? Allahu xhalla xhelaluhu e bën dëshmitar me like-et se këta njerëz që kanë prezantuar i ka falur gjithë pa përjashtim. E nëse njeriu ka probleme në të brendshmen e tij, nëse njeriu ka probleme me papastërtin e shpirtit të tij, një prej shkaqeve kryesore numërohet kush? Mëkati dhe gjunahu. Sa më larg mëkateve dhe gjunave, më pas aq shumë pastro shpirti. Në momentin që ti angazhohesh me diturinë dhe ulesh në ato vende ku përmendet dia, çfarë ndodh? Automatikisht i del i pastër. Sa kam thonë unë këtë fjalë. Këtë e ka thënë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Ju thot Zoti xhella xhelalu me lajkeve o me lajket e mia, unë ju bëj dëshmitar juve se gjithë ata njerëz që kanë prezantuar atje poshtë i kam falur. Thonë Zot, po erdhi njëri që se kishte qëllim këtë punë, po erdhi se e kishte marr shoku apo i erdhi tur prej atij tjetrit, apo kishte një takim në fakt masacie, nuk është se kishte ardhur mësim. Ose kishte ardhur se kanë mësim mas jetësie, po atë më azuni. Çfarë thot Zoti? Nuk përjashtohet nga mëshira ime askën, askaj, askush. Nuk përjashtoj nga mëshira ime askën. Pa që ka një rast, ku nuk shifet fare qëllimi. U futën në grumbullin e njerëzve të mirë, të kapi mëshira e Zotit. E nëse një qohet nga i vend, me gjunahet falura, presupozohet për këti njëju që këtë jetë i pastru, ose të këtë arritë shumë, në procedurën e pastrimit dhe të birësimit të shpirtit të ti. Do të vazhdojmë, insha Allah, dhe në bas e zanë. Në kavajt. Bismillah, alhamdulillah, u salatu, u salamu, ala rasulillahi, u ba'd. Si ndikon dituria dhe kërkimi diturisë, ose si është kak i rëndësishëm pastrim dhe ndlirësimin e shpirtit njeriu. Njeriu kur angazhohet me kërkimin e diturisë, ai fiton një cilësi që është e vështirë për të arritur. Kjo cilësi ose ky virtyt quhet modestia. Pse? Se mendja e mëdhtë nuk mund të përfitojë nga dija. Për këtë arsye thoshte një poet arab, dije thotë se dituria është si puna e ujit. E ky uj, në qofse has në breg ose në kodër, nuk ngjitet lart. Kështu që njëri duhet të jetë rrafsh, duhet të jetë modest. Pa dituria prodhon modestinë. Sepse nuk mund të arrijë njëri deri tek dituria nëse nuk ka modestinë. E nëse njëri ka modestinë, ka marr çelësat e mirësisë. Pse? Se që njëri të jetë modest, do të thotë duhet të ketë kaluar një luftë shumë të madhe me veten e tij. Sepse njëri natyrën e tij është do të ndihet më të madh, do nuk e ul hundën, nëse do të themi kështu, egoja etj. Mirë, po nëse njëri merret me diturinë,
absolutisht shafiten. Pse? Sepse nuk mund përfitosh. Është rregull në kërkimin e diturisë, s'duhet me qenë mendje madh. Nëse njëri bëhet mendje madh, e ka humbë diturinë. Për këtë arsye ka pas thënë Aliu radiallahu ta'ala, dy njerëz nuk mund mësojnë kurrë. Mendje madhi dhe ai që ka turp. Mendje madhi se ai s'ka ndërmend me pyet, sa ai di vetë gjitha. Ndërsa ai që ka turp, edhe ai s'pyet se lën turpin me pyet. Ky nuk quhet turp faktikisht. Ky nuk është turp, sepse turpi, po të kishte turp, turpi do ta bënte që të pyeste. O mund t'i thuat turp në kuptimin e asaj që përdorin njerëzit si fjalë për turpin. Po faktikisht fetarisht turpi që e lën njeriu parit të vërtetën, të drejtën, të mirën, ai turp që e bën njeriu mos bëj detyrat e Zotit, ai turp që e bën njeriu të bjerin harame, ai turp që e pengon njeriu nga rritja dhe kuptimi i të vërtetës dhe i të mirës, ai në fe nuk e ka emrin turp, po quhet dobësi njerëzore. Ky është i dobët. Po pse e bona këtë haram, thasë mbitet turp për njerëzve. Ky nuk është turp, më zotni, thuj, ishte dobësi, isha i dobët. Pse e bona këtë haram, me erdi turp, se pa e bëshin gjithë dhe më duke dhe pse duke mund kështë. A zotni, ti mos i thuj turp saj pune, sepse vetëm turp kjo nuk e ka emrin. Sepse po t'ishte turp, turpi të nxit që të bësh çdo gjë që kënaq Zotin, çdo gjë që ka urdhëruar Zoti, turpi të nxit që të largohesh nga çdo haram, dhe nga çdo gjë që ka ndaluar Zoti. Pra këtë tjetër që ti të nxiti, mos më e bë urdhëresën, ose më e bë ndalesën, quaj çfarë të duash, vetëm turp mos e quaj. E rëndësishme. I jep njeriu modestinë, i jep njeriu modestinë dhe njeriu që është modest normalisht ka fituar një luftë brendshme me të këqijat e tij, ka fituar një xhihad, një luftë shenjtë me problemet e tij të brendshme derisa ka arrit tek modestia. Për këtë arsye të gjithë njerëzit janë modest. Egoja është problematike shumë. Ndikon angazhimi me diturinë se jep njeriu zemër gjerësinë, e bën njeriu zemër gjerë. Pse? Sepse mësohet se brenda Islamit ka interpretime të pranueshme. Kështu që nuk i ngushtohet zemra kur shef se një vllai i tij është me një mendim tjetër, me një mëdhëb tjetër, përderisa ka hapësirë për të qenë e pranume, sepse normalisht kundërshtit e dietarve, ose i ihtilafi, është dy lojesh, kundërshti e pranueshme, pra kur palët argumentohen me bazat shëndosha, me argumentet sakta, po përfundalin përfundimet ndryshme. Dhe kundërshti e papranueshme është ajo kur palët bjen kundërshtimin njëra tjetërën, po nuk i kanë bazat e shëndosha, ose argumentet nuk janë argumentet e duhura, e në argumentet dobët, atëherë këtë qëtë kundërshti e papranueshme. Muslimani i cili përballet me kundërshtin e parë, që është kundërshtia e pranueshme, a është i qetë. Dhe nuk mbart zemra e një hanefiu për një shafi, zilia po smira po urejtje. Zemra e një malikiu të vërtet, nuk mbart për një hanefi urejtje. Zemra e një hanefiu nuk mbart për një hanbeli urejtje. Zemra një ju që është qetësuar, zemra dhe shpirti me Ibn Tejmien, nuk mbart urrejtje nëse dikush tjetër është qetësuar zemra dhe shpirti i tij me Ibn al-Qayyim, për shembull. Njëri i cili është qetësuar zemra dhe shpirti i tij me një dietar si për shembull Albani, themi, nuk mbart ai zemrën e tij as pa urrejtje dhe mleft për njëri i cili është qetësuar zemra dhe shpirti i tij me dikë tjetër. Pse? Sepse ka hapësirë. Atëherë kërkimi i diturisë dhe angazhimi me diturinë e bën njëri që të jetë zemërgjër, ndaj asaj që quhet kundërshtimi i pranuar brenda ehli sunetit. E një njëri të cilit i mungon dituria nevojshme, absolutisht, o duhet të jesh me mendimin e ti, ose kalon në etiketim, ose kalon në armiqësi. Allahu na ruaj. Ku është problemi? Problemi është se ky njëri ka mësuar si ai verbri, i cili ishte një njëri i verbër, thanë, edhe ju dha mundësia një herë një jetë me pa, edhe atëherë që pa i shkreti, pa kokën e një gjeli që çukiste misrat. Dhe prapi iku shikimi, edhe i thojtë të dikush, ue, sa,
elefant. Thotë, si është elefanti? U munoj të kuj shketi me e shpjegu. Kuj thotë, me shpjegu me kokë në gjelit. Këpëton të të shpjegu shë elefantin me kokë në gjelit, gjithë të thotë, i thotë me vra vetën. Ose i thotë dikush, për shemë, kam pa, sot kom qenë në brigjit e oqeanit paqësor. Ta në shpjegu e që oqeanin paqësor këti me kokë në gjelit. Ha? Kjo është vetëvrasje e butë që uatë. Ka njërës që kaq kanë parë, do më thënë, kaq. Njërës do në mundësia të shohin, edhe jeta e ty në kjo është me vjenë. Absolutisht. Si shta, a i qafiri madhë bushi, tha, kush nuk bëhet me ne, tha është armiku janë. Fatkesisht ka për muslimonve që ndjekin bushin. Po nuk qesi a i, i armik, ke dalë për menhegjit. Allah ju zofë. Gjëja tjetër, që fiton njeriu i cili angazhohet me kërkimin e diturisë, është ambicia e lartë. Sheh larg, i jep Zotin prehtësi, i jep Zotin, si me thënë, përkëthimin e gjërave në largpamësi. Bëhet ambicios, do në sa më shumë të vazhdoj, dhe sa më shumë të vazhdoj, thot pritë se s'jam asgjë. Për këtë ashtu e thënë, dhja është sa plomë, sa plom është dia? Tre plom. Dia është tre plom. Kush futet në plomën e partë të dijes, kujto se di gjithçka. Kush futet në plomën e dytë, kupton se është i paditur. Po ploma e tretë, së shfut njëri në plomë tretë. Lusë Allahun Xhelle Xhelalu, unë që të nabëj, gjithë jetën për aty në njerëzve që angazhohen me diturinë dhe me kërkimin e diturisë. Nëse Zotin Xhelle Xhelaluhu, që të jemi për aty në njerëzve që Allahu Xhelle Xhelaluhu angazhon me këtë punë sa të jenë gjallë. Se nuk ka punë më të mirë, nuk ka angazhim më të mirë se sa të jetë njeriu në këtë punë. Vetëm me llogarit dy gjona. E para, një njeri i cili angazhohet me këtë punë, me kërkimin e diturisë dhe me diturinë, është sikur më qenë luftë shenjtë. Është sikur më qenë xhihad. Dhe e dyta, ky njeri, nëse gjatë saj kohë angazhohet vetëm për këtë punë, nuk ecën mbi tokë si që ecën njerëzit. Ky njeri ecën mbi krahët dhe flatrat e melajkëve. Si që ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e njeri i tillë, pa dyshim që do tjetë i dlirë dhe i pastër në shpirtin e ti, e s'ka dyshim që duhet numëruar angazhimin me diturinë dhe kërkimin e diturisë, si një nga shkaqet më të rëndësishme që çojnë në pastrimin dhe dërsimin e shpirtit. Subhanakallahu wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahu yushfi bi rahmetihi. Selamun alejkum.